Tre antarë të një bande shqiptare janë dënuar me burg pasi kanë rrahur për vdekje një të ri i cili kishte tentuar tu vidhte drogën. Ngjarja e rënd ka ndodhur në vitin 2021 kur Thomas Vaga, 23 vjeç nga Dagenham në lindje të Londrës, u përpoq të vidhte kanabis në një shtëpi bari në Cardiff. Tre shqiptarët u shpallën fajtor dhe u dënuan. Përkatësisht Josif Nushi me 20 vjet burg, Mihal Dhana 16 vjet burg, ndërsa Hyslanda Liaj 10 vjet bën të ditur BBC. Motra e Vagas i tha gjykatës së Newport Crown se trupi vëllait të saj ishte hedhur në qese plehërash. Të tre burrat u larguan në Shqipëri pas vrasjes, por u ekstraduan përsëri në Mbretërinë e Bashkuar për t'u gjykuar. Hetimi ishte një nga hetimet më të mëdha dhe më komplekse të ndërmarra ndonjëherë nga policia e Walesit të Jugut, me arrestime në Shqipëri, Francë dhe Gjermani. Rasti përfshinte grupe të krimit të organizuar nga Anglia Juglindore dhe Evropa. Gjykata dëgjoi se shqiptari Hyslan Daliaj ishte zjarfikës në Shqipëri dhe luajti një rol të rëndësishëm në një operacion shpëtimi, pas një tërmeti në vend, duke marrë një çmim për trimëri.